jemi të hapur për vitit 2019. Edhe është e pamundur më anë prashemë mos me vizitu qashin edhe mos me pini kafe. Qesë më shumë të kafe në, okay. Në Republikën e Serbisë. Gjinde mu në mes të luginës së Preshevës e mbrapa me gjen një lokal shumë i veçantë ku konsiderohet si simbol i Preshevës. Në këtë lokal është shumë e vështirë që me gjetë një tavolin të lirë pasi frekuentohet shumë nga qytetarët. E për me bisedu ma shumë rreth këti lokali ka që veçantë, kemi bisedu tash me menagjerin Besfort Sulejmanin që për në apret atje të një nga tavolin. Të shkojmë. Përshëndetje Besfort, faleminderit që na mirë pritët. Në kafën e ju. Se për një me, unë përmenda edhe në stand-up se ka pak e vështirë me gjithë një tavolin lira, po vërdet, po që për juve e vonë po. A është gjithmonë kini problem që është, gjithmon, po të është problem i mirë? Po, për të mirë, po, kjo është që po thu problem i mirë, po gjithmonë po. E kena këtë problem që për një marë pak vështirë me gjithë një tavolin, sidomos tash është që unë dze koha sezona verës, shumisa dërmuse e kena këtu në taras, po. Pakica hynë mrenda. Ky lokal po tham kështu të pozicionohet si simbol i Preshevës. Po. Më shumë na fol më shumë për këtë pjesë. Sa vite është i hapur? Jemi të hapur prej vitit 2019. Nuk kemi qenë që ka fitë shumë i malë, që është po e shëve dhe tash, me gata rasë. Okej, okay. Kemi pa, si gjdo biznis i vogë, na ja kemi njësë me 2-3 tavolina, dhe shtatë, të të urrit, tash mund është me pa dhe vetë, që të i kitë kejtë moshët, me një moshën e mesme, moshën e lartë, gjitha këtë. Në fakt, kur e dita që e kemi të rërin Preshevë, pyta disa shoqe dhe më thanë që gjithë shkysh me arë këto. Po, është e vërtetë. Qa ka të veçan tjetër kjo kafe që vinë njerës ka të shumë? është jena kafi që shesë më shumë të kafe në, në Republikën e Serbisë. Edhe është e pamundur më arën Preshevë mos me vizitu qashin edhe mos me pini kafe. Qashin, do më thonë, nuk jeni të partë, nuk jeni me kone edhe të fundi që na vizitoni. Edhe çdo vizitë që në ka bo është të pamundur, u konë e pamundur për ta që mos me na vizitua, mos me pinë na i kafe. Që dojnë, a kene porositi diçka? Po tash porositim diçka, pëshojmë që ka moshat ndryshme. Ka edhe tri, edhe ma vjetër, të regona pak, ose përshamë po jeta e natës. Qysh është? Përshojmë ditën pa tjetër, ka mund që ndryshme, ka familjarë. Po, jeta natës... Qysh është në këtë kafe ose më preshejmë për gjithësinë? Jeta natës dalon prej asaj ditës, shumicu mos thamë që krejt i kena rini. Por, jena bunja një kafe që edhe këta moshët e tjera për din që jeta natës ta që është për tri, edhe po. Zakonisht po dalin këtë periudhë kohore prej derin 4 ose 5, a masanis po dalin se bedin dhe asur rinia po në vizot rona. Nuk vinë edhe minë zonë të avullina për verës. Po, që është? Po, ullojnë trive. Po, për shëmbu verës, pa tjetër që verës, bësej që e keni ma shumë pune, lodheni ma shumë. Kombinacioni po, verës. Po, po vinë edhe mërgjimtarë, të regëna që është ajo pjesë? Me përshime në fjallë është lukë. Nështë ta mujtë mi pa dhe videot që TikTok, Facebook, Instagram që mujtë mi gjithë është diçka ekstreme që unë me ndohë. Po nuk, shpesoj që nuk është të në, ndohë të kejtë bizneset e tjera si të vora, si të majën duginë në përshelë. Po si dovanë se në është një fluks i madhë që po shpalimderit atyve, po edhe na ja bojmë punën e ata neve në respektonë. Diçka është reciproke. Po, dhe më thonë, edhe mërgjimtarët e kanë fokus që të kafe ma shumë nuk e ndrojnë. Po, nuk e ndrojnë. Përveç qytetarëve. Po, nuk e ndrojnë, po. Sa punëtorë jeni vazhdimisht? Edhe në qëfar mosha janë? Po, gjatë, po, normal edhe si krejtë si mështëri që i kena dhe shumica jonë punëtorë dhe jonë tri. Tash s'pe di sa, po, për afërsisht 20 persona jena me dëndrime, po. E më pajtu edhe ata me këtë faktin që është dinamike madhe e punës edhe dhëtë me qenë edhe një qalë në këtë profesion. Pa tjetër, po, po gjithdo njeri që jeton Preshevë e di se sa punë është tu, edhe jonë nuk i prithojnë, adi me punu këto është një farë tash. Ti nuk jetu punu ku me di shka, po është një farë krenarie me punu Preshevë, në qa shqit Preshevë. Në po që jetu punu në ikonë, në i zyra, në i bankë, po në ashobin si di shka në i krenarie që më thonë. E din që në Preshevë ka
po edhe serbë. A vinë edhe ata me vizitu kafën e juin? Jo shumë, tash palidhje me thonë, ashtë apo t'inglon palidhje, po pakic, sërbë njën pakic për shej, po edhe shë ata që janë, nuk është që jetojnë këtu pari, por ka edhe për atyme që vinë, ka edhe për atyme që vinë, po.